A mundesh ma mësu ndonjë stil mu për vetëmbrojtje? Qysh jo? Hajde tregoma një, hajde tregoma një stil. Jo, me se na vesh me funa, po shtil me. Po ja kështu, general. Me fjalë, Po. jo, vetëm gjithmonë kur e shet që dikush po të njek, karatja e ka atë mirën që dush me qenë e shpejt. S'ka me prit në karate, dush me njerë. O mëshoj, o kape. Vup, përdzo, ose mëshoj. Mëshoj në sekund. S'ka, a din jo në sporte tjera, dush, jo, mu gëzue, mu kape, dhe këto vlla mëshoj, ok, knockout. Kohët të fundit besom që po ka njerëz që po të njekin marrë për përmas, më ka ndodhë të shku me marrë vajzën në shkollë. Sho zët një. A din, ka njerë e kena shqipe. A të ka ndodhë mi u kthy dikujt? Më ka ndodhë shpesh. Ka ndodhë shpesh. Ose ka nik, e kam po tani kush jam, se ka njerë me kapela, kur po dalë s'pedina. Vde. E, po që tash viteve të fundit jam bërë shumë e butë dhe jam bërë definitivisht edhe me mamë shumë do s'ja kthej. Pse? Pse të ka ardhë kjo butësi Nuk e tash? di, është interesant, jem zbut shumë. Po, në qofë se dikush më prek në pikat dopta të cilat janë familja dhe vajza, e aty tani nuk di Është nalna. thonë me siguri nëse sheh rrezik kur bëhet fjala për vajzën, atëherë kthehesh karate, apo jo? E, ku fu e karate e krejt. Boks. E si ka qenë ajo kohë kur të kanë cilësu qika e bokserit? Mu merrshin e rrezikshme. A, kjo e fort, a, kjo. Ka njerë thësha, po ka dole bre se bokseri është baba jem, jo unë. Apo kupton? Shpesh jem detyru me thonë që të fjalë. Unë jam vajza ati, nuk jam. Unë po, u dasht elitë edhe me lujt rolin pak për para. Po më vështirë, sidomos me depërtu me art ose me muzikë ose me çka do, ko më vështirë, sidomos për femna, për qika. Nafaka jem, e falenderoj këtu Zotin mas pari, e mas nej babën tem, emrin e ti, që për një me ma kanë respektu, do me thonë, babën, edhe unë s'kum pas shumë probleme në jetë. Kom shku, kom kënu gjithka. Më thonë, moto festat, dihet, unë i kom hapë, pit parit. S'është, ku me ditë ku lartë, Ki po kom marrë qenë pjesë re në për me shumë shku, me festivale, nejt, 4-5 dit një javë që ishin për shembull ushtrime, prova, atje, atëherë u konë kvalitet krejt. Je pregaditë edhe qysh ki me nejt s'kin. Besoj që ka qenë edhe krenari me Qysh qenë jo, qysh. vajza Aziz Aliut. Gjithmonë, ajo është krenaria ime ma e madhe. Por, mas ne mbike me shku para lufte me shku për shembull në diskoteka Zvicër, Gjermani. Si isha 14, 15, sa do që jam duke madhe. Plus atë kohë desht me najt ma gjatë, jo si tash mrenda dy ditëve mu këty në s'ka shtëpi. tash, shko e ktheu. Po. Atëherë ke flejt. Kemi pas familjar, s'kemi pas, ta kam pagu hotelin, ka orë babi, ka orë nana, pa ma parasysh të ka ndodhë vetë, për një me kom pas respekt për njerëzve. E këne ki pas realisht atë suportin që gjithmonë je mbështetë në familje? Normal që Kush ka babi- qenë me ty gjithmonë? Normal që babi, po s'muj me thonë që veç babi, se kom.